Në Evropë në me këta. Ikë në në shpia ju. Këme që të rapë. Asteri nuk do fejnë brapsh. Asteri nuk do fejnë brapsh. Asteri, të tëllë të bëpërë. Dhe një të amine. O ikë. O e, ti e ditë një ma mirë se në përë përë. Forma, dale para sirve. Hai telefoni tutti, telefoni. Vai là, vai là. Adio telefoni, adio. Fuori, fuori. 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 Ti se në të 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 të